Po, ti gëzim ku këndon më shumë për shumë? Në qa qyteti këndon? Unë në Amerikë? Po. Në Amerikë? Në qa shteti? Po, aty o... New York? Në gjitha... Në gjitha? Në shtete, se gjithë kënd ke... Po, në Boston, ke qenë erë në Boston? O, në Boston kam shku disa herë. Po, një nërë që më ka ngellë ma, që e kam ma për zamrat, që ishte festa e flamurit, edhe më dritë të në papa, e kam muzikantin të ka 20 vjetë që punojnë bashkë, edhe më thotë mu, do hikim në Boston, thotë për festë flamurit. Thëmë për lejë, si e larga, kështu, tha, ja, do jemi, tha, me El Salilën, tha, dhe dëshkojmë, tha, është, po, e njef atë, që nga ka organizatorin, tha, po, shumë njëri e mirë, tha, s'ka problem. Duke shku, u afru në Boston, po, së punën navigation aty, dhe e marë telefonin, se tani t'u idhon makinë, se i thëmë, po, dhe Mitri, thëmë, ku, më rështu, foto këtu, foto atje, da, shku. Po, t'u jetë, t'u i folë me të, thëmë, po, dhe Mitri, nga jetë, i thëmë, tha një vand nga jugu, nuk e di, i thëmë, po, qëneti, dhe Mitri, emri, e, vajtëm në Greqi, thë, vajesëm, thë, dhe, shka ban e kështë, emri, që ban në Greqi, dhe Mitri. Shku, më aty, si e si dukësh, popull shumë, fest e flamurit, ja, dhe i themun, po, me, t'ja fillojmë për para se me fillu, dhe mund, t'ja fillojmë, dhe, o, po, thë, filloni me i polonishtë, thë, syrë polonishtë, thë, polonishtë? Po, po, filloni me i polonishtë, thë, si mërë me polonishtë, fest e flamurit. A i e kishte fjallën për pogoniste. Për pogoniste, po. Ne i se ta një filloj pogoniste. Pogoniste. A shi, thot, do këndoj dhe unë një këngë, thot tanit. Po qa dhe kënështë, do këndoj nene moj do marrë një urë. Aja ka nene moj do marrë një ullë, po këtë tha nene moj do marrë një urë. Urë. Tha dhe sa të maroj, tha kënga, kjo këngë tha, futu hajde shoku ma shalata, se ka shumë ma lëktu, tha. Ajde shumë të mërë shalafa, ajde shumë të mërë shalafa, se ka shumë malok duke. Një, diga shumë një. Të shi, problemi ishte për me hapë, i thëmë kush dë flasë tu. Se feste e flamurit, i me dhëtë me folë në i gjamë për 28 në nërën, kush shë ngriti si u bo, qa lufte u bo, dhe si më rrinë aty, sa problemet doli dhe si u ngritë flamurit. Unë tha dë flasë. Okej, po e pashtu si nuk ishte më për fjallim shumë i mirë, po, doli. Edhe filloj, ishte marrë një letër, edhe thot, mi edhe mëm e mirë mrama. Të edhe të dashur, bë edhe bashkëdhetar, tha. Je edhe e jemi mbledhur, e a shafshur një zhgut kapë mikrofonin, e s'pos të i qikë, edhe mirë mrama, bashkëdhetar, vlezër, motra, jemi mbledhur për festën e fundit, të thot, letë fjallë, dhe mund si ashtu. Edhe i thëmë gëzuar festën, i thëmë, këtë djali këtu i thëmë, ka qenë zonës shumë i mirë. Por në klasë dytë, ka qenë i shkëllqyrë me gjitha nota dhajta, por në klasë dytë i vdesh mësuesja, nga mërzia nuk shkoj ma në shko. Po kemi edhe ne, do më nabirë. Po ishte shumë djali mirë, shumë ashtu. Biles ta, duke folë, ta, unë kam pas ta, jo ty gëzimniku, gëzimnika unë, po gëzimniku. Gëzimniku. Unë kam pas Ardita Gjebrend, unë kam pas Manu Shaqe në Albanin, thak nukë. A, unë gëzimniku. Manu Shaqe. Manjëra në Albanin, Manu Shaqe në Albanin. Manu Shaqe në Albanin. I diga pak mrapsh, mi që ma ka thonë emrin mosë, kështë e di që a dinte.